Një zhvillim i papritur duket se e pret audiencën e shtëpisë më të famshme në Shqipëri të shtunën. Kjo është lënë të kuptohet nga promoja paralajmëruese, ku ka mjaftuar veç një fjali: "Rikthehet Egli." Nuk mund të thuhet me siguri se në çfarë cilësie do të kthehet Egli, por kjo ka mjaftuar si karrem i mirë për audiencë. A do të rikthehet në studio si e ftuar në Prime? Si banore në shtëpinë më të famshme? Apo vetëm si mysafire për një përballje me Gjestin pas reagimit të saj aspak të butë kundrejt tij ditën e djeshme? Në reagimin e saj, ajo ka folur për ndjesitë që ka përjetuar dhe për raportin e saj me lojën brenda shtëpisë së famshme. Egli shprehet dje se e ka pasur të vështirë të distancohet emocionalisht, por po punon për ta menaxhuar mirë situatën. Ajo gjithashtu i është referuar deklaratave të Gjestit, duke theksuar se disa sjellje i kanë kujtuar eksperienca të së kaluarës. "Nuk dua të jap më shumë detaje, sepse dua që të flas për të mirën dhe të mbaj për vete të këqijat", shkruan ajo. Egli është shprehur se doli pasi ishte pengesë për Gjestin dhe nuk do ta takojë atë jashtë, meqë mohon lidhjen e krijuar brenda. Pra, na mbetet vetëm të presim dhe shohim, jemi gjithë sy e vesh për spektaklin e së shtunës. Ju lutem, klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.